Përshëndetje shikuste mi. Sot e ku vendos me marru një paç për Bajram të vogël, për Kurban Bajramin. Ju përshëndes të gjithëve shikuesve dhe urime festa e Bajramit vogël, e Kurbanit. 150 gram margarin, 3 ve, 100 ml kos ose jogurt, 100 vaj, edhe një gjys pluhun për pjekje qesim, edhe pak kryp, paçën e ulimi edhe krypi qesim, pak, edhe midhër e kemi këtu, një sheste kam 300 gram, bismillah, ta lim të hapësirën majs pari, ta boj gati, dhe puder margarin, kjo është shumë i mirë, to e blej në Austri, kemi edhe në Zvicër, po e marim në Austri këtë. I qesim e shkrim këtu, i qesim për përsit 3 ve, e qesim vajen, dhe i rremi pak. Qesim jogurt, ka 100 ml, 100 këtu i ka. Ja qesim pak kryp. Bismillah. Qesim gjys luke, pluhë për pjekje. 100 gram është. Tashti me dore për rumja, dreqim për rumbin. Kulaço si pregadisin. Njëzet pjeta rrash për paç. Do ta lëmë shi një 10 minuta ose 15, brumi të rrishet pak. Bismillah. I marim ka pespeta. Qesim i shi. Këtu i kemi ka pespeta. Bismillah.
Smëdheta. Pacën e kemi gati, veç me prejtë. Bismillah, e qesim qësh, majspari nana ime ja ka qitë qështu, edhe unë ja qes, që i hinë majspari në për qosha. Bismillah. Pacën e kemi apjekun, shumë e mirë u ba. Përzit janë 500 ml ujë të mishit, i kom vlu. Këtu i kemi 2 hudra, edhe kryp i qesim hudrave, edhe mishin të pulës i kemi coptuar, kemi zi e kemi coptu, marim jogurt këtu i qesim. Këtu i kemi 500 ml, mo krejt nuk e qesim, gjysë sa të duhet. Çdo kulaç me lumë të mishit val. E bëhet shumë e mirë, bëhet paça e Bajramit të vogël, e Kurban Bajramit. Qesim se cilin kulaç. Dojna kam i copë pish këtu, kam pregadis. Edhe i qes shtipacës me biber. E shti me nxejë ndaull edhe kjo zbutut e pinkusi. Dhe i këshyrim, që shka dalë mrenda.